Policia është në kërkim të autorit i cili mbrëm grabiti një barnatore në Çair të Shkupit, ku përpasoi ndroi jetë pronari i saj nga një sulm kardiak, që kishte përjetuar më një herë pasi kishte arritur në objektin ku kishte ndodhur grabitja. Nga Ministria e Punëve të Brendshme thonë se po veprojnë sipas ligjit, por nuk japin detaje për autorin e kësaj ngjarje të rëndë. Më një herë pas denoncimit të rastit, në vendin e ngjarjes janë ndërmarrë të gjitha masat dhe veprimet sipas ligjit. Në koordinim me Prokurorinë Themelore Publike në Shkup, po merren masat e mëtejme për zbardhjen e plotë të rastit, thonë nga Ministria e Punëve të Brendshme. Barnatori mbrëm është sulmuar nga një grabitës, i cili ka arritur të marrë parat nga punonjësja. Pasi për këtë është informuar pronari, ai ka ardhur më një herë në vendin e ngjarjes, por disa minuta më vonë është përkeqësuar gjendja shëndetësore dhe ai ka ndruar jetë. Gjatë këtij viti në rajonin e Çairit ka ndodhur më shumë grabitje, ku ka pasur dhe vrasje, siç ishte ajo e dy të rinjeve në lagjen Fushtopan dhe vrasja e një të riu një muaj më parë rrugës për në komunën e Shutkës. Megjithatë, deri më tani nuk është zbardhur asnjë rast. Nga Ministria e Punëve të Brendshme, sikur edhe më parë, thonë se po punohet për kapjen e autorëve.